Vajza ime ka qenë e ndarë nga bashkëshorti, nga martesa ka ardhur në jetë nipi im i mrekullueshëm. Shkoj dy herë në ditë te varri i vajzës time. T'ia ndëgjoj zërin, po nuk më kthen përgjigje. Vinte i dehur në shtëpi, në mes të natës dhe ma rrihte vajzën time. Ka hapur plagë mbi plagë. E ka marrë vetë fëmija në telefon komisariatin e policisë, i ka thënë xhaxhi polici, babi po më vret mamin. Ka shku vetë polici, poli, me fjalë, punonjësi i policisë, e ka gjetur me thojt në fyt. Kurrë s'ma ka lënë vajzën rehat, kurrë. Dhe ma ka marrë djalin para se të vdiste Drineda. E merr në telefon, hajde te babi, o i thoshte, po mami është shumë keq. Po ç'të t'i bash mami ti, hajde te babi, ikte djali. Ma ka sjell djalin 3 orë pas se të vdiste Drineda. Drineda ime ka ndërruar jetë në një korrik, ora 15 në gjoksin tim.